Djemt, Mirashi, Gjeto, Luigi, Luca dhe Gjergji Dukaj, me motrat, filen dhe dranen, dhe mbar familje, lemërojnë mbar komunitetin se ndroi jetë në moshën 87 vjeçare, Tereza Prenka Dukaj, e lindur në Culle. Funerali për të ndjerën Terezë do të mbahet ditën e hanë me 25 qershor në Funeral Home Vujçe Kalkatera në 25 mile në Van Dyck në Shelby Township. Nga ora 2 pasdite deri në orën 9 të mbrëmjes. Mesha e shenjtë për të ndjerën Terezë do të mbahet të martën në orën 10 në kishën e Shëmpalit në Rochester Hills, kurse varrimi do të mbahet fillt pas meshës në varrezat Resurrection Cemetery në Clinton Township. I përjetshëm qoftë kujtimi i saj.